Mirëdita të gjithëve. Nuk e di nëse kjo sallë ka patur ndonjëherë më shumë kampion të gjithë bashkë se sa sot apo jo. Por vitin e kaluar kur Luiza Gega u shpall kampione e Evropës, ne organizuam këtu një ceremoni shumë të veçantë dhe kryeministri u angazhua që çdo herë që sportistët tan elitar do të fitojnë medalje me rezultate të spikatura në arenën ndërkombëtare, ne patjetër që do t'i vlerësojmë. Dhe do t'i vlerësojmë jo vetëm me shpërblime monetare, por patjetër dhe me respekt dhe me dinjitet ashtu siç ata e meritojnë. Sepse unë mendoj që sado i lartë të jetë një shpërblim monetar, ai nuk mund ta zëvendësoj dot asnjëherë mirënjohjen, respektin dhe dashurinë e shoqërisë dhe të kombit për të cilin ngre lart flamurin. E ja ku jemi prap sot për të nderuar 7 sportistë elitar, 7 kampion që na kanë bërë krenar në arenën ndërkombëtare. E meritojnë plotësisht mirënjohjen tonë, sepse fal tyre kjo Shqipëria jonë e vogël arrin të triumfoj. Arrin të triumfoj në syt e qindra, mira, miliona njerëzve në mbar globin. Dhe ndaj, mirënjohja jonë për ta është shumë e thellë. Këtë fuqi e ka sporti. Madje ndonjëherë sporti ka më shumë fuqi se politika. Ne prej vitesh punojmë, përpiqemi për integrimin në Bashkimin Evropian, po ja që Luiza, Brikeni, Erkandi e gjithë të tjerët na ngjisin në majat më të larta të Evropës, duke lënë pas madje edhe shtete më të mëdha e më të zhvilluara. E po kështu dhe Kosova jonë e dashur madje, e cila rropatet edhe punon kaq fort për shumë sfida që ka përpara, për njohjen ndërkombëtare, por dy xhudistet, dy kampionet në lojrat olimpike të Tokios arritën ta bëjnë Kosovën të njohur e të stërnjohur në mbar botën. Të dashur miq, vitet e fundit sporti shqiptar ka patur rezultate shumë të larta dhe kjo nuk është rastësi. Nuk është se ishim ne me fat, qëlluam ne në qeverisje dhe po i marrim ne meritat. Në fakt jo, sigurisht që meritën kryesore më të madhe e kanë vetë sportistët, sepse fal punës së tyre, fal talentit, fal sakrificave të tyre i marrin medaljet, por ka edhe faktor të tjerë që ndikojnë në përmirësimin apo në përkeqësimin e këtyre rezultateve. E këta faktor sigurisht janë kuadri ligjor, janë buxheti për federatat për sportistët, shpërblimet për sportistët elitar, klima në përgjithësi që krijohet e shumë faktor të tjerë natyrisht dhe infrastruktura. E unë jam krenare të them që ne tashmë kemi vendosur baza të shëndosha. Kemi shumë sfida për para, kemi shumë akoma për të bërë, por ne kemi vendosur baza të shëndosha. Natyrisht kemi një kuadër ligjor të përafruar me kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian, ne kemi një sistem shpërblimesh që është ndër më të mirët madje në Evropë. Ne jo vetëm i shpërblejmë sportistët të rritur, të rinj dhe trajnerët e tyre, por ata edhe i punsojmë në Ministrinë e Mbrojtjes, madje me ligjin e ri ata mund të marrin edhe gradat honorifike, dhe për këtë unë jam shumë krenare, sepse së shpejti do të kemi edhe një ceremoni në lidhje me këtë ngjarje të rëndësishme, por unë dhe të gjithë ne, qeveria, është edhe të dijshme që kemi shumë sfida për para, sidomos për sa i takon infrastrukturës sportive. Kemi bërë shumë, sigurisht, por kemi ende shumë për të bërë, sepse ne e kemi kuptuar, e kemi provuar tashmë, që fal infrastrukturës, fal investimeve në infrastruktur, ne mund të organizojmë edhe evente të mëdha, ndërkombëtare, të cilat sjellin jo vetëm zhvillim të sportit, por sigurisht sjellin promovimin më të mirë të Shqipërisë dhe sjellin një zhvillim ekonomik, social, një zhvillim të turizmit e kështu me radhë. E pikërisht pse jemi kaq të vendosur, së fundmi kemi marrë vendimin edhe për 3 stadiumet e reja, një në Korçë, një në Vlorë dhe një në Durrës, të cilat nuk do të jenë vetëm stadiume, po do të jenë qendra të mëdha, komplekse të mëdha, ku do të ofrohen aty edhe shumë shërbime të tjera, shërbime tregtare, biznes, turistike
e kështu me radhë. Më lejoni që të falenderoj qeverinë për mbështetjen që i jep sportit, kryeministrit veçanërisht, po ashtu komitetit olimpik për të gjithë këtë mbështetje të federatave po dhe të lëvizjes olimpike në Shqipëri e në mënyrë të veçantë për mbështetjen që i jep zhvillimit të sportit në shkolla. Fal projektit më të fundit, ekipet sportive, ne synojmë jo vetëm masivizimin e sportit në shkolla, por edhe identifikimin e talenteve, mbështetjen e talenteve, e mbi të gjitha edukimin e një kulture sportive tek nxënësit që në moshë të vogël, për një jetë sa më të shëndetshme. Falënderimin më të përzemërt, sigurisht e kam për kampionët tanë, që kemi sot këtu për t'i respektuar dhe dua t'i bëj një ftesë në fakt, ne kemi nisur së fundmi edhe një projekt të ri që e kemi titulluar Kampioni në shkollën time, ku organizojmë takime në shkolla pikërisht për t'i njohur nxënësit tanë të rinj dhe të reja me vlerat e vërteta, për t'i edukuar për sportin, po dhe për të njohur modelet më të mira që mund të kenë në jetë për t'i frymëzuar. Kemi zhvilluar takime të tilla me Luizën, me Erkandin dhe natyrisht jeni dhe ju shumë të ftuar, do t'ju isha shumë mirënjohëse nëse do të na bashkoheni në këtë projekt. Shumë faleminderit dhe urime.